Paradis Beach Resort, plazhi më modern në Ulqin. Dielli, rëra, deti I pastër dhe restorani. Komoditeti rrah, hapësirë mjaftueshme, këndi lodrave për fëmijë dhe shumë befasi për çdo ditë, në çdo ditë në plazhin e madh Paradis. Më të kaza. Atë shkajo me të tjuve, vish me orë këtu, këta ju preshi këtu. Pa. Na që jam po që ki. Po që keni. Hajde.